Pjesa e tretë, para se kalojmë ke gola dhe gjërat e bukura, e pata të portierin Kepa, kush e pa? Po, me Sarin, Chelsea. Të gjithë e pa. Ta shohim çka të shumë interesante që por në këtë rast kur shikon numrin, do dalësh jashtë. Do dalësh. Çfarë? Peti? Po jo, nuk u ngrit tabela këtu redi. Ja, se. Si? Nuk u ngrit asher tabela këtu. U ngrit më tabela? Jo. Ora u ngrit tabela u bë gati. Jo, kishte te dora arbitri. Arbitri ka. Çfarë katan e shikon numrin? Në momentin që ata po vendos. Ora për ta vaj ulte. Jo, e di si mund të shikojë, e di si mund të kalon. E prisi penalti fa Kepa, po se nivoi. Manush, kjo situatë, di si kalon për Kepën. Në qoftë se ai prisi nga tre penalti dhe Chelsea fiton dhe kupën. E kishte mundësi, po, e kishte mundësi për të. Avokati si ke këto simpati sportive ndërkombëtare për Kupën Tifo? Ndërkombëtarisht, unë ndjek shumë kampionatin italian dhe tifoz me. Sepse unë jam tifoz me Lazio, nuk ka lidhje me momentin e fundit, jo, nuk ka lidhje, kam qenë sikur jam student në Itali, po. Kështu që është një dashuri hershme. Sinan me kena pyet, po e kena harruar fare ti me Gjermaninë me këtë skuadrën në Brazil. Në Brazil. Atake, Romario. Si golet si hipo je. Kemi tre golet të bukur. Me mesin e nisim. Treja vresht me mesin e kemi nisur. Pyetja me këtë mbyllesh. Çuditërisht koha këtu fluturon. Avokat, faleminderit që të kishim në studio. Faleminderit juve. Dhe s'na ke thënë asgjë për të vjazin, po do na vish njëri tjetër sepse sigurisht. Me këtë situatën kemi ca diskutime për të bërë në këtë drejtë. Megjithçka, Sirani suksese me gocat dhe urime edhe një herë për shqiptarët. Javë mbargjitë ti ulton në Gjermani, ë? Asi dalit palarë në Zvizë. Se të shumë policinë në rinës, ta dhije i që ke marrë lehe nga neve. Ok, falendirë. Ja, të mbarë të gjithve dhe këthemi të hënën e ardhshme. Po dhe të djelen me të djelen, se aty ne vina. Të hënën në proces, të djelen e djel, minuta kopshim. Bravo, ne vina.